Rapa Nui, ishulli i pashkve, një mësimi math për njerëzimin dhe jetën nga një ishull i vockëll. Rapa Nui, një shtratë shkëmbor vulkanik i dalë në si përfaqje prej 170 km shkatror, e thue i të zhveshur nga pemët është pjesa me izoluar në bot e tokës së banuar. Krejt ishulli është tani një monument historik, pjesërisht për shkak të statujave të ti shkëmbore të quajtura Moai. Këto janë vej e një qytetërimi që dikur ishte në kulmin e lullëzimit. Të skalitura nga shkëmbi vulkanik, disa moaj janë varohë suraj që thellë sa që duken vetëm kokat e tyre gjigande. Në rastet të tjera, pjesa e kraharorit është në bitok, ndërsa disa moaj mbajnë e ndë e një gjuf shkëmbore që quet pukao. Pjesa dërmu e tyre, dërgjit e pa përfunduar në përgurore ose e shpërndar në rrugët e lashta, si kur punëtorët i kanë hedhur për dhe vegla dhe kanë lënë punën në mes. Ato që qëndrojnë në këmb janë të shumëllojshme, nga statujat e izoluara në rreshta statujash që numërojnë deri në 15 të tilla, çdo një njëra me shpinë nga detin. Është e qartë pse Moajit kanë nga shumë kohë vizitor të cilët mbeten të çuditur. Vitet e fundit shkenca ka filluar të kuptojë jo vetëm misterin e Moajve, por dhe enigmën pse u rënua ai qytetërim, dikur në kulmin e lulëzimit që i ndërtoi ato. Në mënyrë domethënëse, faktet që kanë dalë në dritë kanë më shumë se vlerë historike. Ato i japi një mësim të rëndësishëm botës moderne. Ky mësim ka të bëj me administrimin e tokës, veçanërisht të burimeve të saj natyrore. Sigurisht toka është shumë komplekse dhe më e shumë lojshme nga ana biologike se sa një ishulli vogël, por kjo dhe të thot që duhet ashtë përfili mësimin që na jep rapanoj. Le të marim pa ko, pra për të rishikuar disa momente kryesore të historisë e Rapanojit. Tregimi fillon rreth vitit 400 të erës sonë, kur mbritën me kaike nga oqeani familjet e paratishullit. Të, të vetë mitë sy që po i vështronin ishin ata të qindra zojgjve të detit që vërtit e shimbi kokat e tyre. Një ishull parajs. Ishulli nuk renoi për një shumë llojshmëri të madhe bimësh, por ishte i veshur mirë me pyje palmash, hau hau dhe pemësh toromiro, përveç shkureve, bimëve barishtore, fjereve dhe lëndinave. Në këtë zonë të largët riteshin më së miri të paktën 6 lloje zogj të tokës, ku përfshiheshin kukuvajkat, çafkat, pulat e ujit dhe papagajt, siç thuhet në një revistë shkencore, Rapanui ishte dhe vendi me shumimin më të bolshëm të zojqve të detit në Polinezi e ndoshta në tërë paqësorin. Kolonalistët mund të kënsil një ishull pula dhe brejtës të ngrënqëm që i konsideroni një ushim të zgjedur dhe të shishëm. Ata solën edhe bim të kultivoheshin si taro, jams, patate të ëmbla, banane dhe kalam sheqeri. Toka ishte e mirë, kështu që filluan sa ka ishta pastronin dhe të ambilnin, një proces i cili vazhdoj dora dorës që popullësia shtohej, por rapanuj kishte një si të kufizuar e gjithashtu, ndonë se i pëlluzuar mirë kishte një numër të kufizuar pëmësh. Historia e Rapanojit Ajo që dim për historin e Rapanojit bazojt kryesisht në tri fusha kërkimesh, analiza e pjalmit, arkeologia dhe paleontologia. Analiza e pjalmit përshin marjen e mostrave të pjalmit nga sedimentet e pelgjeve dhe të moçaleve. Këto mostra zbulojnë lojet e bimve dhe se sa të përhapura kanë qenë ato për gjatë qindra vjetësh. Sa më thellë të ndodhet mostra e pjalmit në shtresën e sedimentit, aq më e hershme është periudha kohore që përfaqëson. Arkeologjia dhe paleontologjia përqendrohen në gjëra të tilla si banesat, veglat, moajt dhe fosilet e kafshëve që përdoreshin për ushqim. Duke qenë se në Rapanui çdo material i shkruar është me hieroglife dhe është i vështirë për të deshifruar, Datat para kontaktit me evropianët janë të përafërta dhe shumë nga supozimet nuk mund të provohen. Veç kësaj, disa zhvillime që paraqiten më poshtë mund të përfshihen në periullat kohore fshinje, Të gjitha datat me shkrim të theksuar i përkasin errson. Rreth një treta e eshtrave të kafshëve që gjuheshin për ushqim gjatë kësaj periudhe janë eshtra delfinësh. Për të sjellë delfinët nga deti i hapur, ka i shullarët përdornin kajike të mëdha të bëra me trungje palmash madhështore. Pemët sigurojnë gjithashtu lëndë të parë për pajisjet që përdoren për transportimi dhe ngritje në këmbë të muajve, ndërtimi të cilave tashmë është në rrugë sipër. Nga shtrirja e bujqësisë dhe nga nevoja për druzjari vazhdojnë të zhduken pak nga pak pyet. Ndërtimi i satujave është në kulmin e tij. Rapanui derdh pasurit të jashtëzakonshme për të bërë moajt dhe platforma ceremoniale mbi të cilat qëndrojnë ato. Arkeologja Gjo Ana Van Tilburg shkruan, struktura shëshirore rapanuit in kurajonte me forcë nërtimin e më shumë statujave me përmasa edhe më të mëdha. Ajo shtonë se gjatë një periullu e prej rreth 800 dheri në 1300 vjetësh, mundër tuan afro njëmi statuja, një përzo 7 dheri në 9 njërës, si pas për logaritjeve maksimale të popullësis. Me sa duket, moajt nuk adhuroeshin, do se luani rol në rritet e varimit dhe në rritet bujësore. Ata konsideroeshin do si vend strehimi për shpirtrat duket se ishin dhe një simboli fuqis i pozitës shëqyrore dhe uh, i genealogi së ndërtuzve të tyre. Në vitin 1400-1600, popullësia arin kulmin me 7.000 dheri në 9.000 banor, Gjurmët e fundit të pyeve u mbasin pjesërisht për shkak të zhdukjes së zogjve të vendit, të cilët kishin pjalmuar pemët dhe kishin përhapur farrat. Çdo lloj zogjve toksor të, të vendit pa përjashtim u zhduk edhe brejtësit i kontribuan shpilzimit, dëshmojnë, dëshmit të regojnë se ata hanin arat e palmave. Pas pak erozioni e mbërthen mirë vendin, përrejnë nisin të thajnë dhe uj gjendet me pakic. Redh vitit 1500 e e delfinve nuk shfaqen më, ndoshta për shkak të mungesës së pemve, mjaftë më dha për të ndërtuar ka i që lundrojnë në oqean. Tanis kam as një mundësi për t'ikur nga ishulli, zojtë e detit janë shtukur, ndërkoj që njerëzit janë në gjendet të mirë për ushqim hajen më shumë pula. Në vitin 1600-1722, mungesa e pemve, përdorimi dorimi i tokës dhe varfërimi i trualit i kontribuon rënjës e prodhimit. Vendin e mbërthen një zi buke në shkallë të gjerë. Rapa nui të në dy grupe kundërshtare. Shfaqen shenjat e para të kaosit qëqëror, ndoshta dhe të kanibalizmit. Kjo është epoka e luftëtarve. Njerëzit fillojnë të jetoj në shpela për të mbrojtur. Rreth vitit 1700, popullësia bje me të shpejt në afro 2000 veta. Në vitin 1722, eksplorusi holandez Jakob Rogeven është evropiani parë që zbulon ishullin. Kjo ndodhë në kohën e pashkëve, kështu që aje që anë vendin ishulli i pashkëve. Kjo eksplorues shënon brezën e ti të parë. Pamja e rënuar e ishullit të pashkës, s'mon të linde tjetër për shtypje, përveç asaj të një varfërie dhe shkretimit të pashoqë. Në vitin 1770, rrëth kësaj kohë, klanet rivalet të banorve që kanë betur në Rapanui, fillojnë të rëzojnë statujat e njëri tjetrit. Kur viziton vendin në vitin 1774, eksplorusi Britani kapiteni James Cook she shumë statuja të rëzuara. Në vitin 1804-1863, shtohet kontakti me qytetrimet e tjera, sklavëria, që tani është diçka e zakonshme në pajqësor dhe së mundjet marin shumë jetë njerëzish. Në thelë, kultura tradicionale Rapanui të merë fundë. Në vitin 1864, tani më të tëra moajt janë të rëzuara e shumë prej tyre u është prerë koka qëllimisht. Në vitin 1872, në ishull kanë betur vetëm 111 banor indigenë. Në vitin 1888, Rapanui u bë provinës Kilit. Vitet e fundit, Rapanui ka pasur një popullësi të përzirë prej afro 2100 banorësh. Kili e ka shpalur të rishullin monument historik. Për të ruajtur karakterin unik dhe historin e Rapanuit, shumë statuja janë ngritur sërish në kampë.